Shkrimtari dhe dramaturgu i njohur Fadil Kraja deklaroi për media se dramaturgjia shqiptare vuan për spektator. Duke u referuar teatrit Migjeni, Kraja tha se dramat e reja nuk kanë emocion, prandaj dhe numri shfaqjeve është në rënje. Dramaturgjia shqiptare sot vuan në një hallk shumë e rëndësishme, vuan për spektatorin. Në historinë e teatrit Migjeni, deri para 15 vjetëve, asnjë dramë nuk ka shfaqur më pak se 10 herë. Nërsa sot, edhe në premierën, natën e parë nuk moshet sala. Tri kushte ka teatri, me të dëfry, emocionale dhe mesazhiste, me të dhënë mesazhe. Hiqja njënën prej tyre nuk ka më shfaqje. Sot, dramat e reja kanë një mungesë të madhe, kanë një mungesën e emocionit. Edhe kanë të diskutueshme shumë mesazhe që japin. Sipas Krajës, një gabim tjetër në dramaturgji është se shumë pjesë që shfaqen ftojnë rinin që të largohen. Ka pjesë dramaturgjike që e bajnë zi e mazi këtë vend dhe e ftojnë të ikin rinin të mos rri këtu. Ky nuk është mesazh i mirë. Këto deklarata u bën gjatë një takimi që shkrimtari organizoi menzënës dhe mësues të qytetit të Shkodrës.